hipokrizia në nënkupton, më thonë të qenit munafik, do të thotë të fshehesh kufrin, mos besimin në zemër, nërsa të shfaqesh besimin. Kjo është më thonë hipokrizia e madhe, që bëhet nga njerës të cilët për një apo tjetër arsye, më thonë e fshehin mos besimin dhe paracitën para njerëzve si besimtarë qka është një karakteristikë shumë e rëndësishme e tyre? Një karakteristikë shumë e rëndësishme e tyre ose zemrat e tyre janë në dyshim. Ata kanë dyshim. Dhe thënë, fakti që ata kanë dyshim në, në besim, të ka Allahu, pengamberi, Kurani, fakti që ata dyshim, në me thonë, ata nuk i kanë realizuar fjallin e bukur. Ata nuk, me gjithse mund të ashprejhin gjithë ditën e gjithë natën, të thënë, la ilahe ilallah mirë po kanë dyshim, nuk kanë bindje, dhe me thanë. Nuk kanë bindje në këtë fjallë. Ata kur thanë se zotë i vetëm që meriton të adhërotë është Allahu, ata nuk janë të bindu në këtë që e thanë. Për arsye se kushtë për qeni tharë kësa fjall, in, e fjallë është, inë in me lë në ledhina, aminu billahi o rasuli, thonë me lë mjerë Besim tharë janë vetëm atë të cilët besenë Allahu dhe të dërguarin dhe nuk kanë dyshim në këta. Kush ka dyshim? Dyshim kanë atë të cilët për të cilët fetë Allahu së pantanë tjera kuranore kërkojnë leje prej teje për të mos marrë pjesë në luftë, ata të cilët nuk besojnë Allahun ditën e Ahiretit dhe zemrat e tyre janë në dyshim. Wa hum fi raybihim yataraddadun. Dhe ata në dyshimet e tyre, domethënë, bëjnë lëvizje majtas djathtas, nuk janë stabil. Besimtari është stabil. Ka, domethënë, vizion të qartë, ka besim të paluhatshëm, është i bindur, ndërsa, domethënë, hipokritët cilësohen hipokritët cilësohen me paqëndrueshmëri me luhatshmëri kjo është më thënë një prej cilësi e tash normalisht e, sa për sqarim megjithse nuk është tema on të flasin për hipokrizin në shumë vepra e, që në fakt janë mëkate janë cilësuar sikurse hipokrizi për shembull gënjeshtra mosmbajtja e premtimit ë, do nervozizmi i tepër kur dikush hasmohet me dikën mos mbajtja e fjalës ose thyerja e emanetit dhe besës. Janë gjëra të cilat janë janë cilësuar sikurse vepra të munafikut. Nëse dikush prej muslimanëve i ban këto nëse dikush prej muslimanëve për shemb i bën këto mëkata, ai në fakt është përngjasuar dhe ka marrë një ngjyrim të caktuar për një vepër të caktuar nga gjyra e hipokrizis megjithëse ai mund të jetë brenda islamit dhe të jetë musliman më katar